Autoriteti Rrugor Shqiptar është një nga strukturat më të rëndësishme të ekonomisë sonë publike, jo vetëm nga që menaxhon fondet konsiderueshme të buxhetit të shtetit, por edhe sepse është përgjegjës për investime të reja rrugore dhe për mbajtjen e rrugëve ekzistuese. Për këtë arsye, ky institucion është një subjekt auditimi i konsideruar nga ana e KLSH-s me risk të lartë menaxhimin e fondeve publike. Drejtimet kryesore të auditimit në këtë subjekt janë: zbatimi dispozitave ligjore në zbatimin e procedurave të prokurimit publik, në përdorimin e fondeve për kryerjen e studimeve dhe projektimeve, nxitjes së pjesëmarrjes së një numri sa më të madh operatorëve ekonomik në procedurat e prokurimit për të nxitur konkurrencën dhe trajtim të barabartë dhe jo diskriminues për të gjithë operatorët ekonomik, në zbatimin e punimeve për objektin e kolaudimit dhe marrjen në dorëzim, në shpenzimet për shërbime të ndryshme me qëllim arritjen objektiva në përdorimin efektiv të fondeve publike. Gjitet kryesore të auditimit u ushtruan në vitin 2016, në fakt ky është auditimi i cili është evaluar në fillim të 2016 në ARSH-jan. Është prokuruar fondi prej 32 milion lek për shpërblimin e konsulencës në subjektin supervizim dhe auditim për verifikimin e cilësisë së punimeve të objekteve të rrugës dhe autoriteti kontraktor nuk ka marrë në konsiderat vlerën e dëmit ekonomik prej 496 miliard lek të nxjerra nga ky shërbim. Për llogaritje gabuar e fondi limit për procedurën e prokurimit me objekt studim, projektim, zgjerimi superstratës Tiranë-Durrës me pasoi rritjen artificiale të vlerës së objektit me 100 milion lek. Mos përdorimi manualeve të miratuar të preventivit gjatë për llogaritjes së fondi limit duke sjell efekt negativ në buxhetin e shtetit në vlerën 57 milion lek. Një nga auditimet më të rëndësishme të kryer gjatë vitit 2016 nga KLSH ka qenë auditimi i zbatimit të punime në ndërtimin e dy bypassëve të qytetit të Fierit të Vlorës, si objekte shumë të rëndësishme dhe me ndikim të madh të përdorësit e rrugëve. Në zbatim të programit të auditimit të miratuar nga kryetare kontroli lartë shtetit, numër 870 fraksion 1, datë 5/9/2016, është ushtruar auditim në Autoritetin Rrugor Shqiptar për projekte ndërtimi bypassëve të Fierit dhe Vlorës. Në përfundim të auditimit, në shkresat përkatëse janë përcjellë në ARSH gjetje, konkluzione dhe rekomandimet përfundimtare të vendimit nr. 170 datë 30/12/2016 kryetare kontroli lartë shtetit. Një përmbledhje mbi gjetjet dhe rekomandimet për këtë auditim i është përcjellë edhe Ministrit të Transportit dhe Infrastrukturës. Realizimi i projektit ndërtimi bypassave të Fierit dhe Vlorës është bashkëfinancim nga 5 donatorë në formë muaje nga Banka Europiane për Ndërtim dhe Zhvillim, Banka Europiane e Investimeve, Qeveria Italiane nëpërmjet Kooperacionit Italian, grande nga Llogaria e Bashkimit Evropian IPA, të kanalizuar ato nëpërmjet BERC, si edhe kontributi i qeverisë shqiptare në shumën totale për të dy projektet 145 milion e 165 mijë euro. Kosta e pologaritur vetëm për bypassin e Fierit është 81.2 milion euro, ndërsa për atë të Vlorës 63.96 milion euro. Projekti ndërtimi i bypassit të Fierit ka si objekt ndërtimin e bypassit me gjasë 22 kilometra në këtë qytet. Ky është segmenti i fundit i mbetur në aksin kryesor Veri-Jug nëpërmjet Tiranës dhe Durrësit dhe Greqisë dhe ka si qëllim përmirësimin e udhëtimit kohor dhe të sigurt. Projekti është përbërë nga tre pjesë. Pjesa e parë, pjesa A, përgatitja e dizenjos inxhinierike dhe dokumentat e tenderit, e cila është financuar nga Kooperacioni Italiane, ndërtimi i bypassit 22 kilometra në qytetin e Fierit. Punimet e ndërtimit të bypass financohen, bashkëfinancohen nga BEI BERS dhe kontributi i qeverisë shqiptare, e cila financon blerjen e truallit dhe të gjithë taksat e tjera kosto lokale. Dhe pjesa C, mbikëqyrja e punimeve të ndërtimit, ku një konsulent është i nevojshëm për të monitoruar zbatimin e këtyre punimeve. Këto shërbime konsulence financohen nga Kooperacioni Italian. Projekti sipas marrëveshjes financiare ka qenë përcaktuar të përfundonte brenda 3 muajorit të fundit të vitit 2015. Nga auditimi konstatua se ky afat nuk ka mundur të përmbushet, madje deri në fund të muajit gusht 2016, realizimi kohor vetëm për punime është në masën 117% dhe janë kryer vetëm 50% e tyre. Projekti ndërtimi i bypassit të Vlorës ka si qëllim ndërtimin e një bypassi në qytet me gjasë 29 kilometra. Edhe ky projekt është i përbërë po nga tre pjesë, ku pjesa e dizenjos inxhinierike, dokumentat e tender financohen nga Komisioni Evropian, ndërtimi i bypassit 29 kilometra nga bankat BERC, BEI dhe Komisioni Evropian dhe mbikëqyrja e punimeve po nga fondet IPA të Komisionit Evropian. Projekti sipas marrëveshjes financiare për ndërtimin e bypassit të Vlorës është përcaktuar të fillojë në tremujorin e 4 të vitit 2014 dhe pritet që të përfundojë në 30 qershor të këtij viti. Nga auditimi konstatua se ky afat nuk do të mund të përmbushet për arsye se kontrata për fillimin e punimeve ka filluar në tremujorin e parë të vitit 2015 dhe deri në fund të muajit gusht 2016 realizimi kohor vetëm për punimet është në masën 60%, janë kryer vetëm 5.6% e tyre. Operatorët të shpallur fitues për të dy bypasset, pra të Fierit dhe të Vlorës, është i njëjti operator ekonomik,
ku në të dyja rastet, sidomos në rastin e bypassit të Fierit, KVO e ka vlerësuar ofertën anomalisht të ulët dhe për këtë arsye ka kërkuar kostën e çmimeve. Por ndonse është këmbullur në lidhje me këtë ofertë anomalisht të ulët, kjo ofertë edhe nga banka Berzh dhe BEI është konsideruar e tillë, po për të eliminuar zgjatjen e teni, ata kanë vendosur që të rritin garancinë e kontratës në mazën 20% në mënyrë që të sigurohet përfundimi i investimit. Për procedurën e prokurimit të Vlorës është po e njëjti operator ekonomik fitues, edhe për këtë gjithashtu është rritur garancia e kontratës në masën 20%. Nga auditimi konstatua se lidhja e kontratës së punimeve me çmimet e ofruara pra anomalisht të ulta ka sjell vështirësi gjatë zbatimit të projektit dhe për të reduktuar çmimet e ofertuara kontraktori ka propozuar ndryshime thelbësore të projekt preventivit me qëllim që të minimizojë humbjet dhe të rrisfitimi, veprime këto të cilat ka rënduar negativisht jo vetëm koston e projektit, por edhe zbatimin në kohë të tij. Gjatë auditimit u konstatuan disa shkelje dhe paregullsi në lidhje me përcaktimin e bërë në kontratat e konsulencës si dhe ato të punimeve civile, për sa i përket kryerjes së pagesave për punime të paralizuara, ndryshime të projektit të shoqëruar me rritje efektive të çmimit për zëra të ndryshme. Dëmi ekonomik konstatuar është në vlerën 9.4 milion euro, e ndarë kjo nga ndryshime në kushtet të kontratës, specifikime teknike, terma e të referencës, nga ndryshime të analizës së kostës dhe njësive mase në vlerën 4.8 milion euro, nga vonesat e punime në vlerën totale 4.1 milion euro, nga volume punime është të paguara tepër, 333.000 euro, nga mos mbajtje e tatimin bita ardua në vlerën 92.000 euro. Ndërsa përsa i përket efektit negativ financiar, jo në përputhje me parimin e trejeve, është konstatuar në vlerën 835.000 euro. Pagesa e përbërë kjo nga pagesa shtesë për konsulentin në shumën 527.000 euro, nga ndryshimi projekteve për interferimin e ekurudës të pambështetura në një plan strategjik kombëtar në vlerën 214.000 euro dhe nga pagesa të rishikuara për projekte të zonave arkeologjike në vlerën 93.000 euro. Gjitet kryesore në këtë auditim, pra në ndërtimin e bypassit të Fierit Vlorës, janë si më poshtë. ARSH ka lidhur kontratë për bypassin e Fierit në vlerën 39.8 milion euro, e cila është rishikuar me një amendament dhe ka kapur vlerën 41.2 milion euro pa TVSH. Palët ka rënë dakord që të bëjnë rishikim edhe të afatit përfundimit të këtij bypassi, duke përcaktuar si do të tillë datën 4/4/2016. Në fakt, edhe ky afat nuk ka arritur të përmbushet dhe aktualisht kontrata e punimeve është në proces. Nga ARSH nuk është marrë asnjë masë për të përcaktuar dhe për të rënë dakord me kontraktorin për përcaktimin e një afati për përfundimin e punimeve, si dhe për hartimin e grafiku të miratuar të punime. Aktualisht, nga data 4/4/2016, midis ARSH-s dhe kontraktorit nuk ka një marrëdhënie kontraktuale të zyrtarizuar, kur të përcaktohet se ku duhet të parashikohen përfundimi i punimeve, si dhe të përcaktohen të gjitha të drejtat dhe detyrimet e palëve. Një fakt tjetër paradoksal është ai që kontrata e mbikëqyrjes së punimit për bypassin e Fierit ka qenë përcaktuar të përfundojë në datën 31/12/2016, situatë e cila tregon për formalitet dhe veprime fiktive. ARSH nuk i ka paraqitur deri më sot kompanisë zbatuese asnjë pretendim zyrtar në lidhje me penalitetet që kjo shoqëri duhet të paguajë si pasojë vonesës në kryerjen e punimeve, penalitetet të cilat për llogaritura nga grupi auditimi kapën vlerën 4.1 milion euro. Me shkresën datë 27/7/2016, në ARSH është për cilë një urdhër sekuestro nga shoqërit për marimore mbi kredit e kontraktorit të punimeve në shumën 227 milion e 507 mil lek për logarit të kompanive në kontraktore. Ekzistenca urdhër sekuestros paraqet një risk të lartë për përfundimin e objektit, pasi nga fundi vitit 2015, nga situacioni fundit 2015 dhe deri në periudhën e auditimit, kontraktori nuk ka paraqitur asnjë certifikat për pagesë, kjo për shkak të urdhrit sekuestrot. Palët nuk kanë dhënë argument mbi mos përfundimin e investimit dhe nga dinamika e problemeve, mos përcaktimi i afatit të realizimit, mos ekzistenca e marrëdhënieve kontraktuale midis palëve, tregon për menaxhim të keq të kontratës së punime dhe të projektit të bypassit në përgjithësi. Kontraktori ka propozuar ndryshime të projektit miratuar nga Këshilli i Mbikëqyrës të miratuara nga mbikëqyrësi i punimeve, njëkohësisht edhe projektuesi i veprës, propozime të cilat janë miratuar nga Këshilli Teknik i ARSH-s me vendimin nr. 11/2/4/2014. Ndryshimet e miratuara kanë sjellë reduktim të lartësisë së trupit të rrugës, përmirësim të përforcimit të trupit të rrugës, strukturë të re të urave, të cilat kanë sjellë shmangje në zbatimin e specifikimeve teknike, si dhe në sasi të punimeve të cilat certifikohen dhe likuidohen. Këto ndryshime kanë thjeshtuar plotësisht projektin origjinal të tenderuar, duke denatyruar procesin e tenderimit. Nga auditimi mbi reduktimin e lartësisë së rrugës rezulton se raporti hidrologjik hidraulik pillestar i vitit 2011 për projektin e ndërtimit të bypassit Fier, realizuar nga projektuesi i cili njëkohësisht është mbikëqyrës i punimeve, krahasuar me raportin hidrologjik të paraqitur nga
kontraktori në vitin 2014 janë plotësisht të njëjtë. Në raportin e vitit 2014 nuk është pasqyer asnjë ndryshim në lidhje me situatën hidrologjike hidraulike të projektit dhe si rjedhoi nuk kuptohet se kush është logjika se pse duhet një raport në vitin 2014 kur raportet janë thjesht kopime dhe se i vetmi ndryshim i tyre është logo e shoqërive që e kanë paraqitur. Projekti hidraulik i vitit 2014 është miratuar edhe nga konsulenti mbikëqyrës i punimeve dhe si rjedhoi ka miratuar raportin hertuar nga ai vet në vitin 2011. E gjithë kjo praktik tregon për veprime falsifikuese fiktive dhe formale dhe si pasoj edhe ndryshimet e kërkuara të martuara nga Këshilli Teknik i ARSH-s për këtë pjesën, për pjesën hidraulike. Urdhë ndryshimet janë të pabazuara dhe kanë si qëllim vetëm rritjen e kostos së zërave të punimeve dhe të kontratës së punimeve dhe përfitim të padrejtë të kontraktorit. Ndryshimi kuotave të projektit të rrugës me të njëjtin studim hidrologjik tregon një menaxhim të dobët të kësaj kontrate dhe ka rritur risk të lartë dhe të mëshëm për mbytjen e disa segmenteve të rrugës. Propozimet e ndryshimeve të projekt të bypassit të miratuar me vendimin nr. 11 të Këshillit Teknik të ARSH-s kanë ndryshuar kushtet e kontratës, termat e referencës së tendrit dhe specifikimet teknike, të cilat kanë ardhur në favor të kontraktorit në përfitime me zëra të rinj punimesh, teknologji të tjera pune në vlerën totale 4.8 milion euro. Për sa i përket punimet të cilat janë të paralizuara dhe të pasifikuara, por të cilat janë paguara, kapin shumën e 333.000 eurove. Këto janë veprimet të cilat janë në kundërshtim me kontratën e punimeve. Nga auditimi konstatua se kompania konsulente e bypassit të Fierit nuk ka plotësuar e dorëzuar në shinët dhe në drejtorinë e tatime formular për shmangin e tatimit të dyfish në zbatim të marveshës bilateralit për shmangin taksimit të dyfish, duke shkaktuar një dëm ekonomik në vlerë 92.000 euro. Për konsulentin dhe mbikëqyrësin e punimeve nuk ka në kontratë një përcaktim për datën përfundimtare të realizimit. Nga auditimi konstatua se edhe kontrata e konsulentit ka pësuar një shtesë, kur vlera totale kësaj shtese është 527.000 euro, ku 20% të kësaj vlere është financuar në kooperacione italian, ndërsa nga pjesa tjera nga buxheti i shtetit. Ndërkohë, kur ARSH nuk ka marrë asnjë mas për sigurimin e këtij fondi, nuk është kërkuar dhe argumentuar në Ministrinë e Financës kjo shtesë, ndonse kontrata për shtesë është lidhur qysh datën 3/2/2016. Për periudhën e auditimit, mbikëqyrësi nuk është paguar ende për shtesën e kontratës për arsye të mungesës së fondeve dhe kanë filluar sinjalet me shkresa zyrtare për fillimin e penaliteteve ndaj ARSH-s. Kontrata e punimi për bypassin e Vlorës ka vlerën 35.2 milion euro dhe fillimi i punimeve daton 15/4/2015. Progresi i punimeve për bypassin e Vlorës ka ecur me ritme shumë të ulta dhe këtë situatë dëshmojnë edhe këto shifrat, ku realizimi fizik është në masën 5.6%, realizimi financiar në masën 14%, ndërsa realizimi kohor në masën 60%. Pra tregues të cilët janë në një përpjestim të shdrejt me njëri tjetrin. Fondet e IPA për projekti për një pjesë të financimit të projektit bypassit të Vlorës janë bërë efektive në datën 30/10/2015 ose afërsisht 7 muaj pas lidhjes së kontratës së punimeve të bypassit Vlorë. Nga lidhja e kontratës deri në momentin e bërjes së efektive të fondeve IPA, ARSH ka miratuar dy pagesa në shumë 1.3 milion euro, të cilat nuk ka mundur të likuidohen, pasi nuk kanë qenë burimet financiare në dispozicion, veprime në kundërshtim me marrëveshje dhe për këto veprime janë dhënë edhe sinjalet nga ana e kontraktorit për mbajtjen e penaliteteve. Në analizë të gjithë veprimeve dhe mosveprimeve të kryera, arrin në konkluzionin që ato janë kryer me qëllim të favorizimit të kontraktorit duke dëmtuar interesat të ligjshme të shtetit. Në zbatim të përcaktimeve të bëra në nenin 281 të Kodit të Procedurës Penale, si dhe në nenin 15 grama gjë të ligjit për organizimin dhe funksionimin e kontrollit lart shtetit, KLSH ka përcjell organit prokurisë kallëzime penale. Në përfundim të auditimit për projektin e bypassit janë rekomanduar gjithse 25 masa organizative, 12 masa për shpërblim tëmi, 3 shpenzime jo në përputhje me parimin e treve, 4 masa disiplinore, 2 masa administrative, si dhe është përcjell kallëzim penal për përgjegjësinë e sektorit të zhvillimit të projekteve të huaja dhe të brendshme në ARSH.
Sa do të bëjmë atë?